po flisim për koherencat në politikë. Të shohim me Ngeleda Liben dhe dy ftuarit, kolegtemi Fatos Lubonja dhe Arjon Sulo. Çfarë ka thënë Liben në nëntor 2022 në Open? Ta shohim pak. Ju, personalisht, mendoni se Zoti Basha duhet të rikthehet kryetar në Partinë Demokratike, jo, apo në mënyrë të pakthyeshme nuk duhet kthyer? Për sa kohë? Në mënyrë të pakthyeshme nuk duhet kthyer, po? Jo. A ka të drejtë Lulzim Basha? Unë e kam thënë prej kohësh. Çdo kush ka të drejtë të kandidojë. Jo, ndjen ti jo. Këto trugjet e vogla. Jo, jo, ishte çeli e plot. Njëherë po, njëherë jo, pra. Ja, ja. Fatos, mos u bëj edhe film grupi strukturuar me jashtë. Ka qenë se çndrimi pra, njëherë ku Abashës duhet kthehet, pastaj thua çdo kush ka të drejtë të kandidojë. Kjo është çështja. Po pra, jo të rikthehet pagar. Jo, jo, se ke thënë ashtu, se ke thënë ashtu. E kemi të plot rëgje, kemi të plot sinkron e parë të 2022, se këtë po mundohet të thotë. Po ta them se unë flas vetë se të vërtetën në këtë mes. E, kështu themi ne të gjithë, po. Po mund ta thoni ju, po unë flas për veten time. Dhe unë besoj gjithmonë tek fakti që po, duhet një gar në bazë të cilës prezantoj të dalë fitues ai që fiton. Është kaq e thjeshtë. Kështu që nuk kam asnjë lloj inkoherencë te kjo pjesë. Këtu lidhet prapë me kjo, lidhet me kultin e individit, sepse pyetja ka qenë politike, pyetjen e kam bërë unë dhe ka qenë politike. Po, se Basha tani do bënte një shkollë politike, që diun do të dilte një histori suksesi që ta ngrinte, kjo nuk diskutohet. Në atë moment ne ju kemi pyetur. Pa. Ju keni qenë kryet PD-s. Sipas jush, Zotria ka dhënë dorëheqjen, Zotria ka ka humbur dy palë zgjedhje. Ka është bërë dy herë kryetari PD-s, 3, 2013, 17, 21. Oh. Intervista ka qenë 2022-shin. E ju kemi pyetur, mendoni politikisht se Basha duhet të rikthehet si kryetar? Jo, keni. Do të thotë me gar pra. Me gar dhe me gar u kthye më shumë. Gar dhe me gar u rikthye. Gar të bëjë ai me Gjergji Hani tër ditën dhe tër natën, siç bënte Rama me atë ish deputetin, si e kishte ai nga ai ishte ministri Çuçi, Dilmaqul Akrori. Okej, okay, Maqul Akrori. Unë kuptoj fare mirë domosdoshmë. Ne pa është pyetje politike, di pse? Jo, jo fare as ka ndaj individëve. Flas në parim dhe nuk flas duke marr emrat e njerëzve në përdorim. Ne di pse se prapë është kulti individit. Prapë është loja që ka shkatruar Partinë Demokratike. Po ka qenë, ka qenë se ke si është e ke mbështetur, e ke mbështetur të mbaj përgjegjësi. Cilën përgjegjësi? Unë kam mbështetur në 9 shtator, kam mbështetur porë. Jo, jo, e kem mbështetur. E them sot, kem mbështetur edhe mot. Dorëheqjen pa regjistrim nga gjykata, kem mbështetur duke marrë përsipër Partinë Demokratike. Partinë Demokratike, që ai të rikthej. Ta shpjegoj edhe. Që ai të rikthej. Ta shpjegoj edhe. Dhe tani jemi prapë. Jo, jo, ta shpjegoj. Shikoj, më e ndeshme për mua është ajo që thotë. Jo, po që për ndeshmëri nuk po. Jo, jo, politike. Të lutem tani e lam pjesën njerëzore. Nuk ka që pjesën e politikë, ne flasim tek për këtë. Për avokat apo për ndeshmëri njerëzore. Po pra ta them këtë punë, tani se si ishte historia e dorëheqjes. Beiko, nuk e kam thënë unë, Ram Beiko. Ai ka thënë që pjesë një plani të mirë menduar, me faktin që ai nuk u është regjistruar nga regjistri. Këto historitë akuzave vetëm i kam kështu zëtun, si qikon komunizmit i kam. Tani unë po them se cili është realiteti. Në 2022-shin, lufta politike ka akuza, lufta politike kanë qendrime, janë akuzë, kanë ju jeni aftën ata, jeni pa aftë, ju jeni rol me Ramën, ju i thoni jeni rol me Ramën, sa po bëni akuzë të tmerrshme. Berisha me Ramën thoni janë bashkë. Po sigurisht janë bashkë. Po ata i thonë juve këtë. Ju a kanë thënë. Tani un po them për fakte. Ndryshimi im nga të tjerët, të paktën mendoj unë, është që i bazoj në fakte dhe jo në opinione. Tani të themi te ajo që sipas të që the pak më parë, se duhet ta sqaroj. Në 2022-shin, Arjon i dashur, kur Zoti Basha dha dorëheqjen, unë isha një nga nën kryetarët. Zonja Duma, Zoti Gjekmar ka kishin dhënë dorëheqjen. Dim dhe dim. Prit se do të them diçka më të madhe se sa kaq. Ta të ngeli ty, mori ti përgjegjësin. E mora përgjegjësin dhe nuk e hoqa nga kurrizim. Po këtë sepse nuk doja tani ja Partinë Demokratike në duart e Sali Berishës. Po edhe pra Bashës, edhe pra Bashës që iku vula, ikën amerikanët dhe ikën këto. Nuk ja dashon. Po ti po ti kisha këtë fuqi. Ti ishe kryesori. Po kisha këtë fuqi. Ti ishe kryesori. Ne prandaj u kemi thirrur sot. Po kisha këtë fuqi. Po të kisha këtë fuqi. Jo, jo. Bëja diçka tjetër dhe nuk e bëra atë. Po po i qëndroj atij pozicionin që mbajta në 2022-shin. Nuk mund ta lija dhe s'doja të isha varrmisi i Partisë Demokratike duke lënë në dorën e Sali Berishës, sepse besoja deri në 11 qershor që gjykata s'më dha të drejtë, që Partia Demokratike duhet kishte një fytyrë tjetër, duhet ishte ajo shpresa e shqiptarëve,
duhet kishte një ofertë të re politike, duhet të ndën bas lidhëtarin, duhet ishte imune ndaj korrupsionit. Dhe kështu u bë të gjithë bash varmisit të opozitës dhe rilindët prapë Tiranën. Për këtë arsye, mbajta atë lloj qëndrimi. E nisi Sali Berisha, e konsideroi si partinë e vet, pronën e vet, dhe donte ta kishte dhe siç e përdori, si mburojt vet politike, qoftë e amerikanëve, qoftë edhe për hallet e veta juridike, kjo është pjesa tjetër dhe do ta mbajë ai përgjegjësinë. Tashmë ka ai. Po, ta gëzoi. Por kjo nuk do të thotë që unë nuk bëra përpjekjet e mia dhe s'kam qenë kundër lojtarisë. Ka qenë pikërisht kundër, kur them, kundër berishizmit, përfshin këtu të gjitha simptomat i ka Sali Berisha, i ka Edi Rama dhe kushdo tjetër. Një sekond. Kush duhet ta ç'regjistronte Lulzim Bashën nga regjistri? Nuk ç'regjistroi. Sepse sipas ligjit dhe sipas statutit, po sipas ligjit partive politike, do duhet të bësh zgjedhje. Pra nuk ka ç'regjistrim. Sepse kryesia e partisë dhe grupi parlamentar, kur ishin të gjithë bashkë, ishin 30 e kusur, ram dakord që në atë situatë të mos bëni një proces zgjedhor, një minutë zonjë, se ka e mbaj mend shumë mirë, të mos bëni një proces zgjedhor, sepse do dukej sikur po bëni një proces zgjedhor të njëanshëm për të lënë një anë të gjithë ata të cilët kishin shkuar ndaj Sali Berishës. Pra nuk donin të jepim në atë kohë, të paktën kështu është thënë, nuk e di se çfarë menduar të tjerë. Planet. Po pra, ajo se çfarë si bën planet, ja kështu. Ajo se çfarë u tha ishte pikërisht kjo dhe kanë besuar këtë. Pastaj nëse të tjerë kanë menduar të tjera gjëra, historia do t'rregoj. Dhe kanë menduar që po, mund s'duhet të bënim zgjedhje në atë kohë për të mos thelluar ndarjen që kishte filluar Sali Berisha. Se do dukej si një lëvizje e njëanshme për të bërë zgjedhje të njëanshme me një kryetar të njëanshëm dhe të çanin me duart tona Partinë Demokratike. Dhe besoj që ishte një qëndrim racional. A nëse ka menduar dikush tjetër që po e mbajmë këtë ca kohë dhe po përdorim Engeleda Libe, kjo pasandaj është...